Tashmë është e konfirmuar. Vrasja Edmond Papës është një hakmarrje e hapur për vrasjen me eksploziv të Aleksandër Sadikajt në afërsi të Tegut. Së fundmi është bërë me dije se një nga miqtë të Aleksandër Sadikaj është ekzekutori i Edmond Papës pak ditë më parë në Tiranë, pranë urës së Selitës. Ai quhet Andre Bode dhe ndodhet në kërkim nga policia. Dyshohet se autori i krimit ndodhet brenda Republikës së Shqipërisë, por nuk po gjendet askund. Bode është ndihmuar nga miku i tij, njëkohësisht edhe mik i Aleksandër Sadikaj, Albano Velo, djali i një efektivi policie, i cili u pezullua pas arrestimit të dëbirit. Bode dhe Velo duket se kanë qenë të vetmit që e kanë ditur konfliktin e Aleksandër Sadikaj dhe Edmond Papës, dhe kështu kanë kryer hakmarrjen. Albano Velo ka luajtur rolin e shoferit, ndërkohë që Bode e ka ekzekutuar Papën, i cili sapo kishte dalë për të pirë kafen e pasdites. Deri më tani dyshohet se vrasjet kanë ndodhur për larje e sapesh të drogës, por ende nuk dihet më konkretisht se për çfarë çështje bëhet fjalë.